Të ngrihet alianca qytetare dhe të cilësohet si struktura aleate e Partisë Demokratike dhe kjo të shtohet gjithashtu në statutin e partisë. Kjo mbledhja është duke vazhduar akoma atë vine, do t'jemi këtu për të mësuar gjithçka se çfarë po ndodh, deri tani ka diskutime nga jo se çfarë më është thënë për propozime të mundshme që lidhen me ndryshime statutore, por me interes do të pritet nëse ndonjëri nga deputetët do të kërkojë apo do të hedh për shqyrtim që kryesia e Partisë Demokratike të përjashtoj apo të propozohet nesër pra kuvendit kombëtar për jashtimin e zotit Berisha nga Partia Demokratike. Ndërkohë sa i përket ditës së nesërme pritet të jetë dhe të ketë mjaft zhvillime duke qenë se ndërsa zoti Basha do të jetë duke zhvilluar në Pallatin e Kongreseve kuvendin kombëtar, nga ana tjetër zoti Berisha do të zhvillojë referendum në të gjitha degët e Partisë Demokratike në të gjithë Shqipërinë dhe ku pyetja që do ushtrohet antarëve të Partisë Demokratike do të jetë a jeni dakord me shkarkimin e zotit Basha si kryetar i Partisë Demokratike. Dhe nga ajo se çfarë ka mësuar është se në disa prej degëve të Partisë Demokratike zgjidh ky referendum do zhvillohet pra brenda zyrave degëve të Partisë Demokratike, ndërsa në disa momente të tjera do të zhvillohet në përvende private dhe jo në përdegët e Partisë Demokratike. Gjithashtu ditën e sotme është vendosur nga Selia Blu dhe zëvendësimi i atyre kryetarëve degësht Partisë Demokratike të cilët sipas gjithmonë sekretarit përgjithshëm nuk kanë respektuar udhëzimin e Selis Blu për të organizuar përgatitjet për kuvendin kombëtar të Partisë Demokratike, pasi ata kanë dalë në mbështetje të zotit Berisha dhe kanë qenë po ashtu mbështetës të kuvendit kombëtar të thirrur prej tij në 11 dhjetor. Osman, në mbledhjen që po zhvillohet aktualisht, a është temë diskutimeve edhe referendumi që mbahet nga Komisioni i Rithemelimit Partisë Demokratike dhe gjithë mbështetësit e Berishës? Në faktet vin çështja e referendumit nuk njihet nga Partia Demokratike, pra nga Lulzim Basha, duke qenë se ata kuvendin e 11 dhjetorit e kanë cilësuar si tubim dhe jashtë formës që duhet për të mbledhur një kuvend kombëtar, duke qenë se sipas tyre nuk është respektuar statuti i Partisë Demokratike për formën se si duhet mbledhet një kuvend kombëtar dhe si pasojë të gjitha organet apo vendimet të dala nga kuvendi i 11 dhjetorit, Lulzim Basha nuk i njeh e përpasoi nuk një se referendumin të cili zoti Berisha do ta zhvilloj nesër dhe ka lajmëruar se votuesit pra antarët e Partisë Demokratike do të votojnë për përjashtimin ose jo të Lulzim Bashës, ndërsa pritet me interes ende pa konfirmuar kjo që gjithashtu në Pallatin e Kongreseve pritet të zhvillohet gjithashtu një votim që lidhet me zotin Berisha e përmenda pak më herët për përjashtimin e tij ose jo nga Partia Demokratike. Osman, të falenderoj për informacionet.